në këto 27 vitet apo 30 vitet e kaluar, apo do të shiqojmë rrugë alternative. Nëse ky është një kusht, zotri Arifi, dhe po e shoh që është kusht jo i vendosur veç prej aleancës, por edhe prej partive të tjera opozitare, sa është shpresdhënëse situata më pas për çështjen e presidentit? Ky kusht nuk është kusht luksi, është jetike për çdo njeri të Kosovës. Është esenciale që ky projekt më u jetësu, as më parë kur ka interesim nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mos harro, duhet me ditë çdo qytetar i Kosovës, se po thonë shumë kush se pratipati është vetëm e ngarkuar me punë, se pratipati është niveli i ulët, se pratipati se nuk na ka thonë ky kongresmen apo ai kongresmen. E ngarkuara me punë në ambasadën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, flet në emër të qeverisë së Shteteve të Bashkuara të Amerikës, në emër të departamentit të shtetit. Op-edi i saj, letra e tij, e saj. Pikërisht para zgjedhjeve, zotri Arifi. Nuk ka, po pikërisht ka qenë me ja qelë sytë